ndryshojmë pak gjendjen? Po, natyre, po, e ndryshojmë gjendjen. Ka tifoza këtu në publiku, so, ja? Ka? Po. Kush është me minatorin e Pelenës? Asnjë. Asnjë. Ka një? Halo, çongëm, ja fitove. Ja. Fituam sot. Por sot ti je tifoz me ndonjë nga këto ekipet e Superligës? Ndonjëherë. Të pëlqen futbolli? Të tërheq. Po, më tërheq. Kur shikon 22 veta që lëshojnë aty topit, aty thua vetë sa budallënj. Po pse? Po më sa të sporti më popullor i dashur. Sot për shembull, të themi Fembraja Kilit, e reja. Tirana më në fund doli nga kriza. Fitoi 2-0 me Dinamon. Në fush kundërshtare. E kupton apo jo? Ska Tirana sa fare gjithë, çaj, ska asnjë. Ka, ka. Gjithë me partizani këtu, e? Po, do të kështë një kodë fare se kur janë me Tiranë, të më në qefin, do me dhe kërë mua betë. Boni, ka kush gëzohet për Tiranë? Ka për kraje Tiranë, pra taj svito këtu. Ka kush gëzohet për Tiranë? Se kush gëzohet për Tiranë? Ka, kemi këtu në Portugalin neve njërni që gëzohet shumë, për këtë në Tiranë. Kemi të fazi të tomeve këtu, një shmëndur i Tiranës. Eftoj me një. Qekon gjithë me partizonim duket, po unë për e thomi, fiton qunat e Tiranës! Ja, jërë dhe jërë këti lalës këtëm katon, jërë s'pas ka nërishu asi gjo. Caraci pa me i vend, posi me i vend. Ue, gropa gëllqirës për i soj me jau. Këtëm ka ra Silvia para i 20 vjetësh mu. Valaj ka qenë pelt, po u bo grob kura Silvia. E ka rrujt katonajet manument kulturë mu, aty dul në konga, opa, opa, Silvia Raki Gropa. Një, e në Gjili nuk pas ka lujt fare, ja me ja Gjili që ka bujria futa këto. Pengjerjas pas ka lujt, ja, kuj pas ka boj investime, pas ka bon Gjoma Akli. Mirë, ti bzoj e këti lale se pos ja bona dysh-dyshe në këti, mos më thonë që në Ramadan. O, dull, kafsha, dili e këtuna. O, më lale, më haku i, më lale, hec i e. Zdu! O, lale, pa hec me t'ka Ramadon një otë, më qërë e bukë shumë. S'kom Ramadon, i Ramadon që i pata e bona, lënet e bona. A, më se t'ka një lakrepi, ke lanetin e ty, më përpritje, se m'ka që Selvia, po thomi, me m'pranu për një. Ke për t'hik apo t'ilqej qënd bëj kata qinë thopa. Pa ku e a kafsha kafshen me. Skapi qinë! O dane, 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 o dane, dene me! O dane, po dene, po m'ni gjojje me! Po m'ka ju Silvia, ku sa një, sa që i kini, sa i gamor me, ka i gjemë e lërë. Dhe hik ishe pa jo? Po jo, ma po m'ni... Skapi një! O dane, dane, nuk ka një, sa në... O dane, m'ni gjojje mu, m'ni gjojje se m'ka që ku mur vërtetim ke Silvia me Qikur që i ka bo vërt... Selvia... Kënoj, kënoj... Gjenje civile më jau... Pa aty më pa e mura una... E... Lale... E ke mrafq... Se dike tina e dika muna... Një me lale më fërë... O lale... E ke onë është në shti lale... E... Sjëm dëkort. Sjës që i këtë dëkort tina, që e kënë në këtu? Sjëm dëkort, thash. Pa ku? A ti zdi me kënuje në shti u kujtovë, në ku më në? E për zdi ka mune, në di këtë tina, hojër që thot. Se me zdi ka mune, pa më të regati mune, hojër që thot, hojër, hojër. Njeme, i dashtu në lala jo një modë dullë. Lutmi shumë të falësh Ramadonin për gabimin e vogël që proni keq kaptimin e madhë. Eee? Ramadoni nuk ka dashnore! A im dashtono vetë mu, e ka vërtetu mromë së shumë do. Eee, qëri paske bo gocës më gazep. Lene, lale, lene, di që e për thomi, i kënë gjithja bënë gjithë kam hala mromë, tërmet, tërmet. Qëri thumë e këtëm, të më katonë së një ju jo vëllaj. Përse me qëri... E qërë në këtë gjithë, më lale. Pa pëse me qërë jene në qiftë elefantës, dvite tërmeti dhe i këtuar qërë në botin e vë. Masani,
Ja kom shpërthy dashnin, Lale. Një gjë që e shkru për ty. Unë i dashtun Lala jo një mol dull, do të lutë që tofshem Tiron me gjithë Ramadonin e triqe në javke ne me bojt. Se në skena njëri qitër përveç teje. Pa deshe mire në pensionin me vete, se droj blene i gjë kalamojve. Te, Selvija, e ka shkrujtaj në të funit e? Jo, Lale, ka të shkrujta unë, me thonë. E me pra, se ja di menjen Selvija zonë, aso ka që stjuca të në jona. Pa mi e ma mirë nështë i bëj gati ato plaçkat, e nështë i kim pliron se kina me mure në pronat. Shë, dashke me marë dhe pronat dhe Ramadoni. Jam re, dashke pronat tina, ha? Për këtë paske arë me kapin, se kom një dior që të që vërdal në për katon. Pa jam me jesë takove një që kijen më pranimo. Takove ijen, ha? Pa që i du pronat unë me Lale, unë po thomi për ty në për kalamojt e mi, pa që i du pronat unë me Lale. Si, pa qenë për kalamojt e tu mërë gazepion e në për ty, se ti e baba. E qërët ka kalamoni sot me, ku kom për dash me dit ato për mume? Unë po thomi për ty. Jam re, e në ti, kur të morë është pronat, s'ke për dash me dit me mund, dhe më thonë, ha? Njësi i kap gjonat, njësi i kap gjonat, unë po thomi. Nuk dun me dit për babën, po për gjajën e le kokën fisim një gjo mu qërë e thume o. He, si kur të mkishin kalamojt e mi, e në mu gjajë, Lale, ha të mkishin. Qërë të theme, Ramadona, se konfitu qunët e Tironë sot e në për të bëjka mullë. Hajtë. Lale, ti nuk e bori pasta, ka ishë për të thome. Qërë e there, eh? Lale, ka ishë për të thome. Si omi mu në futi për pastërti që lajmë shtunë për shtunë. E, la. Po qërëm nga të rrate mu me vetën tate që lash gjelë për gjelë, e? O, lajë mu gjelë për gjelë, po e hona vjen mas gjelës, nuk vjen shtot, aty të bje dy shtonë, aty të bje dy dit për la, mure vesh mure, thuj. Mas ne kom ble vas, këti lash me kokme, për lene në shti... Me kokme lene të rrësit me kasë! Mirë me lale, ma pena më darnizdoj, që i kun kom marë për punë e pronave, kom punë këtu kë kjo harta jote që më pedhon ti muna. Kive këtu në, kush më boni bijosqi mua, Lale? Lale, bijosqi, kush më ka bo mu? Kush kam bo me vetje bo? Vetje bo, ha? Vetje bo. Pa kush martovi mu? Unë. Pa plumë më gji? Unë më rjavë. Pa ti fas kush më ka bo mu? Unë më rjavë. Po më shtrus, kush më boni mu? Unë më rjavë. E, më pra! Ja, sirë! Ja, më rjavë! A, sirë! A, sirë, e? Më shtrusën e kapilje bo vetina. A, shtun, e? Pa valaj. Mi se në dule Tironës i qinë karaq tina, neve nës të teq neve. Qërë o kjo me se s'po gji pruna tu me këtë hartën? Qërë o kjo Venecia? Që, pa ti s'di me kënë numër tia, a një rëndë komplet. A mi ma një rëndë që i kam qërë? Pa jo, është veni ke e ce ja që dhe me thonë shku e ardhë më rjao, qërë e bërë. Aaaa, pas kom qenë a një rëndë me gjithë me. Që rëndë toka që kënë pas mullet për të tomi. Mi me lala a një rëndë të una, po kë bari, që o kë bari këtë una? A ti e a një rëndë të s'di me ledzu më rjao. Po ajo është tokat e bariut më rjao, bariut me që ka pas ata që shiste e barë. Ku ka pas bariut prona me për nga të goke tina, që e bariut të shku bariut, një? Bari me pra të thashe në tokat e bariut në shi, qërë do t'im? Mirë me lale, mirë me regula, a një rëndë të unë, a një rëndë të këtë. A një rëndë me jërë? Rimi një këtë, qërë o këtë? Po ajo në tokat e gotës Versace të më rjao, më pa ti sa ka fare ka tina, më. Janë tokët e sajnë rëspijës tate mërë, gazet. Po është rëspijës teme, me se në njële me këto rëspijët, në këtë shmenë, rëspijë, rimi. U, pas ka prona në rimi, se pas kom ditë mirë, mi pa kjo specia këtu qero, kjo. Po kjo ka qenë tokë a mojë mirë që kena pas ne mërë, gazet. Ja. Në palatin brigadave e bote specin 2 metra e bote mërë. Ja, qërë e thumë, lale. A njërënt, se pas kom ditë. Vëllaj a njërënti. Se pas kom ditë. Mije me... O, Lale. O. Mësona i skedin e ka o zogut kjo, Lale. Ha? Pa pëso kë shumë fëmë qizme kjo, Lale. Pa plasi më sëtë, më. Një me të i parëm. Plasi më të plaqin, më. Shife më jao. Qizme o kjo, më. Gazep. Pa kjo është oping më jao. Ha, që e ka oping. E për mire, pra, Lale. Ti maj këtë... Italinë unë jam të murë Tironën e Lale, ka që për të thonë? Lale, Tironën e gjemë rap të bakve ti se kom hartë në shpi, Lale, për të thonë. Ao, e kiti hartë në shpi, për planeta kuva i e në unë jam mura unë atën, eftë në shtinë Tironë. Ajde, Lale! Ajde, Lale! Ajde, Lale! Ajde, Lale! Ajde, Lale!